Ne edhe më tej vazhdojmë të flasmi për ata të cilët zgjodhën rrugën e shejtanit që të takohen me Allahun Azza wa Jall. Në veçanti ata të cilët publikuan dhe dëntuan që të zbukurojnë lanjën dhe braktisjen e fesë Allahut Azza wa Jall. Pra ne me këto fjalë dojmë i thojmë të gjithatin të cilët i ka me këtë merak që të braktisin fenë Allahut Azza wa Jall. Do t'i tregojmë dhe do t'jetojmë vetëm me disa çaste se si do t'i rinxhallen ata të cilët takohen me Allahun Azza wa Jall dhe nuk janë radhit në radhët e muslimanve. Po një të nkohë neve Allahu Azza wa Jall me këtë fjalë që ta ngrit motivin tek zemrat tona dhe ta falendrojmë Allahun Azza wa Jall nga thellësia e zemrës që Allahu Azza wa Jall nuk na boni nga to. Pra këtë fjalë janë për të gjithë ata të cilët anojnë tek nacionalizmi më tepër se sa te feja Allahut Azza wa Jall. Thuaj se këta shqiptar janë të veçantë si për faqen e tokës. A fatikisht kikisht kush i qon ata edhe papuqet që i bën të Kinës. Pra thuaj se ato kanë arrit në radhët e para të listës të pistës. Për këtë arsye me arsim të lartë thuaj se atinve i ka met merak që t'jenë ma shumë shqiptar se sa fetar. Ska dishim se vledhët të ndërsh dhe nuk ashtë ndaluan ne që të krenomi me atë që Allah e përzgjodhi për ne. Mi pa jo që ashtë ndaluar reptësish dhe ajo që ashtë kritike a që ne me këtë tentativ të ndojmë që Allah Azza wa Jall ti themi o Zoti madh ti ke gabu. Gabimin më të madh e ke bon që mbar njerëzimin se ke bon shqiptar. Për këtë arsye vlejo të ndërshëm ti që i thot Allahut Azza wa Jall. Jam i kënaqër që Allahun Azza wa Jall e kam zot. Aje i kënaqën dhe me përzgjedhjen e sotit tan. Ti që deklaron dhe thua se jam musliman. Aje i kënaqër që islamin fe ton e ke. Ti që deklaron se pe nga merin Allahut e kam udhru dhe rëfies. E kam të dërguar dhe unë krenohën ma me ta. Aje krenohër dhe aje ndëruar që Allah të ndëroj të boni nga umeti zjedhur umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra dhe dhe të ndërshëm s'ka dishim se këto troja dhe këto vende po dhe këtë kom nuk e kanë mbrojt në vetën fetart. Për këtë arsije dhe s'kan mundësi që të mbrojt në vetën fetart. Ndërsa ata të cire të ndojnë të braktisin fer janë ata të cilët dizertojnë të partë kur të rezikohat kombi dhe bedhva toni tërë. Për këtë arsye s'kemi nevoj ne të ndalmi shumë me to. Mirë po të tregojmë vlezër të ndërshëm për begatin dhe mirësin e Allahut Azza wa Jall. Që Allahu Azza wa Jall në dalloj neve si besimtar dhe në dallon edhe më te për ditën kur të komi me Allahun Azza wa Jall. Pra të Allahu Azza wa Jall në manira të ndryshme ka ardhë në jetët të ndryshme të Kur'ani Kerimit për të nabinë se karin gjallë. Pa të Allahu Azza wa Jall thotë suratu të gabun zame lëdhine keferu e leju bathu kol bela wa rabbi letu bathun në thumme letu në bëun në bima amiltum wa dhalike ala Allah jesir. Pretenduan ata që nuk besuan se s'ka mërin gjallë. Vdesmin edhe mbaron që dësënd Allah unë suratu l-Waqi'a thot nëse jeni dhe pretendoni ashtu përse kur del shpirti prej baballarve tu, përse kur ngjitet shpirti të del nga arra e fitit të tyre të dashur me tu, përse nuk e ktheni, nuk e riktheni edhe njëherë. Pra vlejo të ndërshëm kjo të regon pa aftësin dhe të regon se Allah Azza wa Jall që të thonë Kurani Kerim wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ne jeni ma afër tyre me diturin ton, me fuqin ton, ma afër tyre se sa damari qafës e tyre. Pra të pretenduan se nuk kanë për të rinjall. Kol bela wa rabbi, thuaj pasha zotin tim keni më rinjall. Dhe li kemi një me njoftu me të gjithë ata të cilët keni vepru.